Selamu alaikum, e gjithruar, jam një motër muslimana dhe jam martuar, kam femi, alhamdulillah, falë pas kohët namaz, bile insha, insha Allah kam dëshirë më me vendu shamin sa më shpejt nëse dënë Allahu, por kam probleme burë shumë. Shpesh herë, kur s'kemi marveshje mes njërë dhe tjetërit, me malkan, em thot Allahu, insha Allah, të tjë rufte, të dënufte, të më rufte, të shkat rufte, shka kësit, sen tjera, runa zëtë, mm. S'poj me lezu se senet të randa, po. Kanë njëherë për thë dhe, dhe herë ndodhen, kytë të sarë ndodhen, kytë të senë, me shkanë mendje, keqë, më zvalë, pa dënë më martu, me një tjetër. E mu nuk pëmë dënë, pëmë banë veç, se bë fëmive, se herë me më mërzitëm, me smurëm, dhe ndihëm keqë. I thëmë burët në shtakeni, se hire dëshërej shumë me barukë, jo bashkë, nuk pranënë. Burri cilë e malkon grune vetë, ka cilët, është burri keqë. është burri keqë. Dhe Ve vetë malkimin si malkim nuk është cilësi e mire muslimonit. Nuk është sifati mirë, nuk është ahlak i mirë, nuk është etik i mirë. Nuk ka me minem njerëzit. Sa hinga një taku për zemrën, dhe e qetë për gojë e thovë, por dhëtë më matë mirë, sepse kam mundësi ta pranën Allah o Az-Zohë Gjell, e pas të e bjenë pishmaune. Për ta përgamere sallallahu aleyhu e sellem ka thonë, më se lëtë një kundër vëdvetës t'i ujë, as kundër familjeve, femive, familjes, as kundër pasurisë, sepse kam mundësi që të lëni një kohë, kur të pranohet duaja, e pas të e mundë përndohesh për buhet dëvënë e burrët nuk e burë i mirë. Unë tash nuk pe di, në ashtë ka pakja, janë i mënë. Sepse, bua kje e thëtë një fjallë, dy, tri, të një pesa djallë, brrrr, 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 se shpejt që atë, se grafë flasë me shpejt se burën, rrrr, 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 një, tri, e katra burët e petë, brrrr, jep një rafaldë. Dhe në për ata këshillë, e mas ke lypë është, këshillë, burën në një rruje, që të momente e liga që i ka. Ta shë zotit ka spërvu me ta, i ki thminti, ka do me shku, i mirë i keqë, dhe me brina në koftë. Ka spërvu Allahu me ta, i ki thmin. Në ka le gjikë, po me thamë, pa dahna, s'pa dahna, letë me sele. Pra, jes për duhet me dasë me nëva, e atërë me nëvë në me, nëv me regullu jetën. Me nëvë me regullu jetën. Me nëvë në burë kënja gjithë pikat e dëpta ku i ka. Dhe në çfarë pika dapta, mos më lan më nervozu. më lan me me, dal jashtë kufinit. Sepse është i ndihshëm. Por edhe nëse del, atëherë të tërhiqesh. Më nëmë kërku falje, po nëse s'dan heqa s'falja s'kurqo, ik. Ik. Këxine, barë, shka në kuzhine, dil në barre, shka atë, kësha bëjt diqka, pa hinë banje pëllajnë e teshe, diqka, pa vanohna, dhe mos ia kthë burrit mos ia asë bardha bardhazë sepse njëri njeriu kur më mohuar me dikan. Ro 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 dhe e Pra ta i lanë që me i miri, është me heshtë. Heshtë. Shre së takëfër Allah, së takëfër Allah, heshtë. Dhe, thë dhe të të rë rëpjallë, minuta dhejtë, ma pak ma shumë, i vazhë dënë e farë, a i farës të hata dhe ka lanë. A i ndoshta nuk fletë një ku, po, bile me të nemë nuk nemë. Dhe ki me pa që nëse se akëthen fjallën, e mundoshe me shtivet me kërku falje, ki me kalu mirë me të me emrin e Allahut ta zotëj. Allah e drejtohet atë burr tonë ja Rabbi. Em po tokna që ai nuk falet, se më falo kesh pa shaq po kollë valla që falo dhe nervoz çashtu janë janë hallakat. Se gjeni ti ka çashtu, është i smut në kry. allahu e drejtohet atë zot, ja Rabbi. Et elhamdulillah ti që falesh i motër muslimane, edhe Ramazani, po më do të shërmazan po i mëmluaj motër Ramazan. Mundo mëmluaj Allah në xhenet çoft.